Në godinën e kryet ministrisë, ku u bëdhe firja dhe ndrove që dëtarjet të lëmishtë në kërë bagjën. Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Në godinën e kryet ministrisë, ku u bëdhe firja dhe ndrove që dëtarjet të lëmishtë në kërë bagjën. Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Në godinën e kryet ministrisë, ku u bëdhe firja dhe ndrove që dëtarjet të lëmishtë në kërë bagjën. Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Parlamenti krizi! Parlamenti krizi!